bërë, kemi bërë që të ujtë qatë. Në qaja nuk bërëm të djeshe shumë të lëllogë, po sot që është me ditë, pa. Ja, ashtu kam bërë, po e ditë se po e të shabirem, po të kishe që një me motër të një, do kishe bërë video klipu. Ajë të dhëmë të putë fartë. Rovsh, mami, të putë fartë. Se dime të ndrejtën, nuk ishtë qasë një gjithë të gjithë. Vajtë në atë, do të vetë pa tjetë këtë që e fajtë të kalë dhe shkallë të Ajo ka që në të gjithë më në në të gjithë më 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 në Vardhina më bëmë të shumë. Mërdhemo bu. Bona më ndonë dhe në kohë të dhamë. Do të dhamë. Ipeta